Zhvillimi i fushatës elektorale në Elbasan ka sjellë përforcimin e shërbimeve policore për garantimin e qetësisë publike dhe shmangin në konfrontimeve midis simpatizantëve të forcave të ndryshme politike. Në konferencë për shtypzëdhënësja drejtorisë së policisë së qargut Elbasan, Valbona Begu, është shprehur se që prej datës 1 qershor dhe në vazhdim janë zhvilluar 485 takime elektorale të cilat janë mbuluar me shërbim nga 609 efektiv të policisë lokale. Deri tani në këtë qark janë shënuar 4 incidente të cilat lidhen kryesisht me ngrisjen e banderolave, flamujve apo simbole tjera partiake, konfrontime simpatizantësh, kanosja apo shkatrim prone. Duke filluar nga data 1 qershor deri në datën 9 qershor 2013, në qarkun e Elbasanit janë zhvilluar 485 aktivitete elektorale, mbuluar me shërbime policore 609, si dhe me 85 automjete policie. Po kështu, ka përfunduar në shpërndarja e librit të kujtesës për punësit e policisë që do angazhohen me detyra zgjedhore. Nga ana jon ka një bashkëpunim të ngushtë dhe me komisariatin e trafikut rrugor Elbasan, ku janë përforcuar shërbimet me qëllim parandalimin e ngjarjeve aksidentale dhe rritjen e sigurisë në rrugë. Gjatë javës që kaloi, nga ana e komisariatit trafikut rrugor Elbasan janë vendosur 320 masa administrative për shkelje të ndryshme. Që prej fillimit të fushatës elektorale deri më tani në territorin e qarkut Elbasan janë shënuar 4 incidente elektorale që lidhen kryesisht me ngrisje posterash, simbole të tjera partiake, kanonse, shkatrim prone e të tjerë. Për të gjitha rastet janë kryer veprimet procedurale, ndërkohë që në të gjithë qarkun Elbasanit ka filluar shërbimi përforcuar nga uniformat blu prej 12 orësh.